Unë jam e ju në këtë tenjë të datës 13 dhjetor në konkurora shënon 22:00, çka do thotë jam drejt për së drejti. Ju falenderoj që jeni sintonizuar me mua, ne do të qëndrojmë së bashku për rreth 50 minuta. I ftuari sotëm vjen nga bluzat e bardha, nga bota akademike, nga bota intelektuale, po kush do të jetë dhe me cilin do ta ndaj sot natën? Petrit Vargu hyn tek ata doktor intelektual dhe intelektual që ka bërë prej kohësh pakt me lirinë dhe pavarësinë e tij. Heri drejt për drejt, her goditës, her rebel. Doktor Vargu duket se e ka paguar edhe faturën e lirisë së tij dhe të rebelizmit të tij. Faturën e kësaj betejë me të gjitha në pushtetet e këtyre 10-15 vitet e fundit. E ka paguar këtë betejë edhe me ekipin drejtues të QSUT-s dhe me Ministrinë e Shëndetësisë. Prej disa muajsh është jashtë sistemit të QSUT-s ku ka punuar tek urgjenca e kardiologjisë dhe i ka hyrë një kalvar i gjyqjesh për të shkuar deri në fund të drejtës së tij. Kundërshtarët e doktor Vargut thonë se doktor Petriti e ka bërë këtë betejë në interes të biznesit të tij privat. Armiqtë të tij të tjerë, do themi se kundërshtar të tjerë, thonë se doktor Vargu kujtua për betejat e tij në kohën kur nuk mori pjesë dhe një cop nga tepësia e madhe e dikurshme e pushtetit. Mund të jenë në fakt këto të dyja hamendësimet që sapo thashë. Por mua më rezulton diçka tjetër. Më rezulton në fakti se doktor Vargu ka qenë i tillë si profil shumë vite më përpara se të ekzistonte qoftë tepësia, por qoftë edhe biznesi i tij privat. Njohës i sistemit arsimor, njohës i sistemit shëndetësor. Aktualisht pedagog i jashtëm në fakultetin e mjekësisë. Ai vjen sot për të bërë leximin e tij të protestës që na ka mbajtur dhe po na mban mbërthyer prej 9 ditësh. Jemi sy e vesh. Trishtohemi kur shikojmë se protestat kuret me disa qindra student nga një ditë ke tjetra. Na bëhet zemra mal dhe mbushemi tërësisht me shpresë kur shikojmë se si po kjo protest, sikundërisht e sot, ishte si e disa ditëve më përpara. Kishte frym, kishte gjallëri, kishte masivitet. Mirë, unë i them mi mbrëma, doktor Petrit Vargu, mi mbrëma mirë se e bashkuar, miku vjetër. Jam kurioz të dëgjoj ose të shikoj dhe leximin tënd. Çfarë është në thelb protesta e studentëve që ka hyrë sot në ditën e 9? Doktor, është një pakënaqësi për vetëm 8 kushtet, është një akumulim step by step i zëmërimit të rinjve, apo është një revolt ndaj diçka më të madhe? Ku do ta ka? Unë do të thojë se kjo revolte e studentëve u paraprina disa revolte tjera, në shumë të vogla në dimensione dhe në rëndësi, e herë të banorëve, herë të grup moshave të ndryshme, sepse kjo qeveri ka një fill dhe filli i saj është revolta popullore, herë e madhe dhe herë e vogël. Në këtë rast, unë do të them se ka ndodhur ajo që të gjithë priçim, në Shqipëri në mungesët e një klase punëtore ose proletariati, pasi ne nuk kemi industri, në Shqipëri në mungesë të një le të themi kulture revolucionare siç e ka populli francez, e vetmja shtresë e popullsisë që mund të bëte një revolt ishin studentët. Ishin studentët për vetë natyrën e tyre, njerëz të shkolluar, të iluminuar, njerëz që vuajnë bashkë, jetojnë bashkë, diskutojnë bashkë dhe gjithmonë dhe kur kanë revoltojnë bashkë atë janë të pathyeshëm, janë të papërmbajtshëm. Dhe ja që arroganca e kësaj qeverie, ja që kushtet e këqija të arsimit, ashtu siç janë kushtet e këqija të gjithë dikastereve të cilat drejtohen në ky kryeministër, sollën që pikërisht aty ku bujoni ishte më pozitiv, aty shpërtheu. Prandaj kemi edhe këtë protestë të studentëve sot, që ka lindur për një arsim më cilësor, për një arsim kontemporan, për një arsim
më pak të kushtueshëm për popullin më të varfër të Europës, për një arsim ku të jenë dyert e hapura dhe një arsim që të ketë edhe më pas arsimit ku do të punojnë këto, pra të ketë ardhmen e vet. Ashtu. Pikërisht kjo është protesta e studentëve, protestë të cilën i gjithë populli u kujtua papritur kur këto protestuan që e priste, sepse priste protestën. Dhe nuk mund të bëshin do të këtë as banorët halëmdhej të një lagje perëndimore të Tiranës, as dikush tjetër që ka problemet e veta, por e bëri pjesa më e avancuar, më e iluminuar e popullsisë tonë. Është nata e tretë që ata janë ngujuar përpara ndërtesës së kryeministrisë. Është një bërtham e vogël, një bërtham konsistente, djemsh dhe vajzash që e gdhin për të tretën natë me radhazi. Ashtu, të mbuluar me gjysmë batanie dhe me një zjarr diku në pak metra më tutje. Por duket se kanë një frym të përbashkët, kanë një shpresë të përbashkët, kanë një mision të përbashkët. Unë isha dje atje e kalova, qëndrova me ta. Ata janë sot në të njëjtin vend përpara kryeministrisë Edonaj Haklaj përcjell në këto momente për mua dhe për ju se çfarë po ndodh. Mirëmbrëma Edon. Mirëmbrëma Xhaxhiun. Siç mund ta shikoni, jemi këtu sërish përpallë kryeministrisë. Është nata e tretë që studentët kanë vendosur ta gdhinë qendresën e tyre dhe protestën e tyre që tashmë kanë vendosur pikërisht këtu te kryeministria si institucioni kryesor dhe përgjegjës për kërkesat e tyre. Në fakt ata kanë protestuar gjatë gjithë ditës së sotme, siç e kemi ndjekur, dhe po vazhdojnë të protestojnë. Këtu jemi me një grup studentësh, të cilët janë afër një zjarri, mund të themi, të cilin e kanë ndezur për të ngrohur për shkak të temperaturave të ulta. Këtu pranë kam dhe shumë student, kam dhe një pedagogë në fakt që ka ardhur në mbështetje të studentëve dhe nuk është hera e parë që po i mbështet pasi ka mbështetur gjatë gjithë protestës, por ajo ka vendosur sot, ka vendosur ta gdhish me studentët gjatë natës deri në fund. Do vazhdoni të rrini gjatë gjithë natës? Do vazhdoj të rri deri në fund të kauzës tyre, do t'i mbështes. Do t'i mbështes deri në fund. Për sa i përket ju, do vazhdoni të qëndroni sepse keni 3 net në fakt që qëndroni përballë kryeministrisë, e keni shprehur që tashmë kërkesat tuaja ndaj ministrisë së arsimit kanë mbaruar pasi nuk keni marrë reagim nga ajo dhe tani jeni drejtuar kryeministrisë si institucioni përgjegjës. Do jetë kjo gjithmonë, pra deri në plotësim të kërkesave ju do vendosni ta gdhini natën përballë kryeministrisë gjatë gjithë këtyre ditëve që do të vijojnë? Në mbarim të afatit që kishim vendosur për në ditën e martë në orën 4, ne vendosëm gjithë bashkë që mos të ndalojmë asnjëherë protestën, dhe pam si zgjidhje të më të arsyeshme që të qëndrojmë edhe gjatë natës për ta bërë që protesta jonë tregojmë që është e vendosur dhe do ndaloj vetëm në momentin e plotësimit të pikave, nuk do ndaloj nga asnjë kusht tjetër. Mos harrojmë që sot ka pasur, mund të themi, disa zhvillime. Ka qenë edhe presidenti Meta, i cili ka kthyer ligjin për buxhetin. Gjithashtu ka pasur edhe një takim të kryeministrit Rama me dekanët dhe rektorët e universiteteve, ku ka lënë përgjegjësinë universiteteve për shkak të tarifave dhe për njoftimin ndoshta që nuk u është bërë studentëve në kohën e dur. Do të vazhdoj me ty si pedagoge, duke qenë se mund të kesh më shumë informacion ndoshta. Atëherë, problemi në takimin që u bë sot, dua të ndalem në pikën ku mund të flas. Takimin që u bë sot me zotin Rama me dekanët dhe rektorët ishte një takim i turpshëm, pasi Rama u përpoq të lindë të gjithë përgjegjësinë rektorëve dhe dekanëve, ndërkohë rektorët patjetër që kanë një pjesë të përgjegjësisë sepse ka një pjesë të detyrimit, aq më tepër dua ta lidh me Universitetin e Tiranës, shumica jemi këtu, por përgjegjësia më e madhe, vendimarrësi është kryeministri, gjithçka lepur i flet atje. Bravo! Për sa i përket negociatave ju? Jo, për sa i përket presidentit, sepse ne si student drejtësisë i kemi bërë thirrje presidentit Meta që të rikthente ligjin për ligjin për buxhetin e shtetit në parlament, në mënyrë që njëri nga kërkesat tona, që është përgjysmimi i tarifave, të plotësohet në atë mënyrë që parlamenti ose mazhoranca përmes amendimeve ligjore të rriste buxhetin për arsimin e lartë, ta dyfishonte në mënyrë që studentët paguanin një tarif përgjysmuar krahasimin me Edona, a do të lutesh ta kalonje një kufje tek ajo zonjusha ose ai djali që ke në krah, do doja ti pyes një. Okej, mund ta kaloj tek të dy në fakt. Okej, në rregull. Sepse zonjusha është pedagoge dhe njërin kufje mund t'ja jap djaloshit. Okej. Dhe mund vazhdoni komunikimin së bashku, do marrë të mikrofonin. Do doja të pyes një zonjushën që ke në krah. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Shëndetje. Kam një pyetje. Cili është sot aleati juaj si protestues?
Cili është aleati juaj në protestën që po bëni prej 9 ditësh? Aleati jonë sot në protestën tonë kemi njëri tjetrin, pra jemi gjithë bashkë për një kaos të përbashkët. Unë insistoj të kjo pyetje, zonjush. Mendoj që nuk ka aleat më të fort, sepse sovrani sot janë studentët. Nuk ka më sovran kryeministri. Pse protesta juaj nuk po arrin të ngjall frym, të zbresë në bulevard dhe në sheshe dhjetra mijëra prindër, mijëra pedagog, apo çdo shtresë të popullsisë? E keni vënë re që jeni si të vetmuar, çfarë po ndodh? Atëherë zoti Xhaxhiu, nuk jemi të vetmuar, ju e pat sot ishin mbi 20.000, 30.000 studentë, sot varionte nga kryeministria deri në qendër, apo jo, e pat sheshin, ishte plot, ne nuk jemi të vetmuar, jemi shumë. Darka është e ftohtë, temperaturat janë të ulta dhe patjetër që darkën ne do ndihemi më pak, por sipas studentëve nesër do jemi po aq shumë sa dje dhe çdo ditë do jemi gjithë të bashkuar në të njëjtën kaos, në të njëjtën frym dhe pikat janë sipër tavolinës së kryeministrit dhe ministrës. Atëherë kauza jonë është e qartë, besoj. Zonjush, zoti Rama hyn ke ata kryeministra të cilët këtë tip proteste, me këtë tip proteste siç po e bëni juve kaq civile, mund ta shty deri në fund të mandatit. Pyetja, do të vijoni të qëndroni me këtë sistem me protesta, apo do të keni një plan B, një plan C? Atëherë nuk mendoj se ka kryeministër dhe do të ketë kryeministër që nuk do të ketë frikë nga rinia shqiptare. Planin B, C, D dhe deri tek Z-ja, me çfarë kam diskutuar me studentët, i kanë patjetër gjitha planet. Deri tek Z-ja. Ju mendoni se 8 kushtet që i keni vënë kryeministri do të jenë zgjidhja magjike e problemeve të tuaja si student, apo mos janë këto disa arnime që juve kërkoni t'i bëni ligjit të arsimit lartë? Atëherë që në fillim ligji i arsimit lartë ka qenë një ligj që është kundërshtuar dhe ka pas kundërshti të forta. U miratua në mënyrë të fshehtë, një ditë pa dashje, pra shturpi më i madh që nuk studentët ishin të painformuar, u mor vesh vendimi i cili u shfuqizua. Për mua, unë dua t'i kërkoj zotit kryeministër që të ketë minimalisht qytetarinë, meqense se ministria nuk e ka pas qytetarinë të dalit dhe t'japi dorëheqje, atëherë zoti kryeministri do ta ketë qytetarinë, dalit t'japi bashkë me ministrën dorëheqje, nëse nuk ka sonte. Unë kam sot në krah meje një pedagog të jashtëm të fakultetit mjekësisë, doktor Petrit Vargun, i cili ka një pyetje të drejtë për drejtë për ju. Doktor Vargu. Më fali, doja t'ju pyes, pedagogët ju si shikonin, si aleatët tuaj apo si kundërshtarët tuaj? Atëherë pedagogët i shohim si aleat. Aleat janë ata që vinë dhe i mbështesin në shesh. Padyshim. Kauza ashtu në shesh. Ne s'kemi pse të kemi frikë, jemi me rinin, kemi mbështetjen më të madhe që ekziston. S'ka mbështetje më të madhe se rinia. Mirë. Të falenderoj për këtë ndërhyrje, don të falenderoj për çfarë na përcolli drejt për së drejti. Ishim me Dona Haklajn, gazetaren tonë, që në ndjek në vjushmëri protestën përpara kryeministrisë. I rikthejmë bisedës, jam duke bashkëbiseduar qysh për orës 22 me doktor Petrit Vargun. Përse studentët? Është një pyetje që asnjëri nuk ka marrë një Jo, të gjithë lëvizjet, domethënë kanë lind ona klasa punëtore, ona studentët. Lëvizja më e bukur, më e fortë që është lëvizja 68 ka lind nga studentët e Sorbonës. Kështu që nuk ka kryeministër që i përballon dot studentëve. Le të bëj natyrisht, kryeministri jonë nuk është njëri i zgjuar, duhet ja njohim këtë, ose më saktë shumë dinak. Vetëm të shohësh në mënyrën se si ai mundohet që t'i kundërvej, prandaj bërë edhe pyetjen, pedagogët kundra studentëve, ashtu siç bën doktorët me pacientët me ato në mënyrat me SNS që pyet pacientët ti u vizitove, atë mori lek doktori, sepse ai është domethënë pozitivi që është me popullin, ne jemi kundra të gjithë gjë, por këto gjëra ja u bën pak bajate, populli nuk është se i hanë më këto gjëra, plus që studentët i ketë gjithë shesh, plus që gjithë panë që procedim dje morën 25 pedagog, nuk është se morën 25 jurist ministrisht që i manë me përkëdheli në për ato ministrit e veta. Pra, situata vjen
po qartësohet, po përkeqësohet dhe do marrë zgjidhje, mendoj unë. Do marrë zgjidhje dhe zgjidhja është në mënyrë të pashmangshme në favor studentëve. Përse studentët, doktor Vargu, ngulin këmbë në mos ulje në dialog? A ka një absurd këtu? Apo fshihet diçka tjetër të cilën ne nuk e dim? Cila është frika? Cila është frika që ka? Jo, e para unë nuk mendoj se studentët kanë frikë. Unë mendoj që studentët janë njerëz zakonisht të zgjuar. Po. Janë shumë zgjuar dhe e din që gjëja kryesore që mundohet të bëjë pushteti është luaj me kohën. Luaj me kohën në kuptimin që të bëjmë dialog, po do marrë, natyrisht do ketë edhe fajtor, dhe natyrisht mund ketë edhe në njeri që shkarkohet dhe të mbyllet gjithë kjo problematik ka që madhe, ka që mpret, mbyllet me një bised, me kthimin e 8 kushteve, sepse kushtet janë totalisht realizueshme dhe duhet t'jesh, domethënë, jashtë çdo lloj realiteti që mos japësh të 8 pikat studentëve. Duhet të themi që këto kush i ka hartuar ato pika janë njerëz shumë të kultivuar, që njohin njerëz zakonisht mirë sistemin shëndetësor dhe unë do të arsimor dhe unë do të thoja jo vetëm kaq, por do të thoja edhe këtë tjetrën që këto janë 8 pikat bazë, mbi të cilat në këtë hulli në të cilët është futur sistemi universitar, krijon një transparencë, krijon një rritje të vlerave dhe krijon një lirësim të studentëve për të ndjekur shkollën. Natyrisht kthimi i vlerave është një gjë jashtëzakonisht e madhe, është një gjë që ka humbur si pasojë e politikës, po tamam si pasojë e politikës, pasi do të thoja që po të marrësh për shembull kjo nisi edhe me këto plagjaturat protesta, paralel me protestat, le themi, pasi i gjetur në met një tufe me njerëz mezi të shkolluar, të cilat Rama i mori dhe ngriti në nivelet më të larta, por që do dhe t'ja shiste popullit, si njerëz shumë të kultivuar me disertacione dhe me doktoratura të vlera shumë të lartë, atëherë u pa që këto njerëz, kjo elit falso, e cila shtypte ato fëmijët e punëtorëve që studioshin me sakrifica jashtë shtetit dhe që nuk ktheheshin dot dhe të bëshin menaxherin në vendin e vet, kjo elit falso e lidhur thellësisht me politikën, u bë pengesë për rinin shqiptare të shkolluar dhe të kultivuar, dhe natyrisht ky moment erdhi dhe degradoi, dekantoi dhe jemi në situatën në të cilën sot. Unë do të thoya që këtë situatë Rama ka bërë edhe mrena me Partinë Socialiste, ku të gjithë militantët dhe njerëzit e shëndetshëm të Partisë Socialiste nuk arrishin do të promovoheshin dhe të arrishin të merrshin poste drejtuese, po poste drejtuese merrshin vetëm disa takiste, vetëm disa vajza me take ka fjalën, vetëm disa koordinatore ose vullnetare të quajtura në përfushatët të ndryshme elektorale, të cilat as merreshin fare me PS-n, por puno o fatkeq dhe ha o bërgdej. Pikërisht këtë gjë që bëri me Partinë Socialiste, ajo mundu ta transplantonte edhe në sistemin e vlerave në arsimin e lartë. Po ta marrësh ai po sot në gjova dhe në fjalën që patin në KRTV-ja, në gjova me rektorët, ai mundohet t'ia udhi fajin rektorëve, por ka një gjë, duke u munduar të njohë mirë sistemin shëndetësor, unë shoh dy paralelizma. Sistemi arsimor është fotokopja e sistemit anglosakson, ashtu siç është fotokopja e sistemit shëndetësor. Dhe këto fotokopime të sistemit arsimor, ashtu si ishte mjekësia falas, që të gjithë po tallemi sot me mjekësinë falas, kështu është edhe sistemi arsimor, që ai me ligjin e arsimit i cili ai mundu të implantoj, doli një fiasko e madhe, doli një sistem për të mbrojtur një klik të caktuar, e cila po e drejton vendin gjithmonë më keq. Ai mundohet dhe po ju jap vetëm një shembull, thoshte për një rektor që ka ble një Benz 70.000 euro, 60.000 euro. Po duhet t'jesh mjop mos e kuptosh që faji është i qeverisë dhe jo i sistemit arsimor. Pse? Ose i rektorit vetë rektorit. Bleret i bën kancelari në për universitete. Dhe kancelari emërohet në bordi, ku në bord shumica janë të emëruar në ministre e arsimit, e cila është një njeri politik. Atëherë, pse ja vjen në fajin këtyre rektorëve, apo është modeli që, dhe po kur thot që unë jam me studentët, me që studentësh i ti? Po ai që procedoj 25 profesorët, pse nuk e përjashton në policia?
Pse nuk e përjashton atë drejtorin që përjashtoi atë infermierin Elçon Jaçaj sepse mbështeste studentët. Kështu je me studentët je, që deklaroi dhe krau tjetër njerëz të tuj përjashtojnë dhe intimidojnë njerëzit që mbështesin studentët. Zoti Rama foli sot për refuzimin e dialogut si një strategji apo lojë e opozitës që kërkesat të mos zgjidhen dhe që studentët të acarohen artificialisht nga një opozitë që kërkon kaos dhe destabilizim. Çfarë është kjo lojë ofensiva që po luajnë? Jo, natyrisht, Edi është mjeshtër, është usta i vjetër për këto gjëra, ma kupton me dinakari, është njëri i zgjut dhe di që të manipuloj gjërat për në sy të paktën të elektoratit socialist, sepse ka gjithmonë me pak ndjekës, sikur kjo ai është një viktim, nuk është se ai po drejton keq. Më kupton? Të flasësh aty për natyrisht në një turn me 20.000 veta, ke njerëz të PD-s, ke të PS-s, ke të LSI-s, janë gjë të ndryshme. Por emëruesi përbashkët i studentëve është përmirësimi i arsimit të lartë. Me të 8 pikat që në fillim patëm pak vështirësi dhe këto vështirësi erdhën nga politika, sepse unë i dija 8 pikat, por unë pashë me i televizion dilshin 6, me i tjetër 12, me të regu me dhe në këtë imazhin që ore këto studentës po merren vesh, nuk disa pika për kërkojnë. Kur ato ishin 8 dhe kanë mbetur 8 dhe do t'jenë 8. Sepse janë hartuar, si shtash, në njerëz jashtëzakonisht të kultivuar, në njerëz që të gjithë kanë marrë universitetet dhe gradat shkencore jashtë shtetit, kështu që nuk mund të bëjnë gabime dhe studentët i kanë si oksigjen ato teknika dhe prandaj kërkojnë edhe të respektohen dhe të implantohen në mënyrë të parevokueshme. Doktor Vargu, juve jeni edhe jashtë edhe brenda sistemit arsimor universitar. Do doja t'ju pyes një. A janë sot universitetet publike në një gjendje që jo vetëm nuk kanë autonomi, por qeverisen thjesht si burgje, pasi ligji i ka lënë as kështu, as ashtu. As autonomi, as të shtetëzuara. Është vërtet, unë për këtë fola deri tash. Për këtë fola. Nuk mund marrësh dot një ligj anglosakson. Ndoshta pra ai ligj për Anglinë shkon shumë mirë, por nuk mund të bësh ashtu si është edhe ligji për shëndetësinë. Saktë. Çfarë bën në shëndetësi? Le të flasim tash. Kush merr guximin dhe lavdëron tash, sepse thoshë do ta bëjmë, do ta bëjmë. Më dalin një nga qeveria të lavdëroj shëndetësinë. Dhe këtu nuk vej fajtore, as ministër, as drejtor, as njeri. Është vetë struktura se si këto kanë bërë programin për zhvilluar shëndetësinë në Shqipëri. Që është një strukturë, ashtu siç kemi folur bashkë edhe bashkë, që shëndetësia po bëhet gjithmonë e më shtrenjtë, edhe arsimi, një ndër pikat është biles përgjysmimi, arsimi është bëj shtrenjtë. Po pse kanë faj rektorët? Pse kanë faj rektorët që kanë vënë taksat e arsimit të lartë? Gepin, na kaj deri kaq e vendos kryeministri. Po t'ja vetë tavanin ullet ai, edhe rektori s'ka që të boj. Po pse për kaq budallëhemi në shqiptarët? Doktor, juve shikoni, ku e shikoni zgjidhjen? Okej, 8 kushtet do të rrëzojnë ligjin. Pyetja është, a duhet sot urgjent, një konsensus i madh mbarkombëtar për një strategji universitare të shekullit e 21? Kur them një konsensus mbarkombëtar, do të thotë opozit, në mënyrë që ne ta dimë se ku do të jetë sistemi universitar shqiptar mas 5, 10, 15 vitesh. Mendoni se vetëm kjo do të jetë zgjidhja? Unë e mendoj ndryshe, nuk është problemi pozit-opozit. Unë mendoj këtë tjetrën, që pozit-opozit të zgjedhë njerëz të kultivuar, të studiuar, të lexuar, që kanë dhënë prova jashtë shtetit në Amerikë, Zvicër, Kanada, Danimark, ku dushti, në vendet më elitare të Europës, që ka dhënë që kanë qarë me punë atyre aty, dhe janë ato njerëzit të cilët do të bëjnë një sistem arsimor, të vlefshëm, të pakundërshtueshëm, ku gjithçka të marrë frymë dhe gjithçka të funksionojë normalisht. Por nuk mund bëhet, duhet i harrojmë këto skemat pozit-opozit. Natyrisht, ka parti të cilat janë shumë afër problemeve, shumë afër dhe është treguar edhe këto ditë problemet të studentëve, por nuk duhet ta politizoj, por ama nuk mund. Po. Konsensusi mbarkombëtar dhe jo rastësisht po ta theksoj disa herë, përfshin pozit-opozit, sepse mundet që kjo pozitë sotme të bëjë një ligj të mirë dhe opozita do të vinë se do ta. Mirë, nëse merr në këtë sens, atëre po. Nëse e merr në zgjedhjen e individëve, unë do të thoya ka gjë, sepse që përnon sot në drejtësi? Nuk po marrim pozit-opozit, po marrim ato që mendohet, ose s'pak që janë ato se, po marrim ato që mendohet që do bëjnë punën më ndershmërisht. Në këtë mënyrë edhe në arsim duhet merren të gjithë ato pedagog,
njerëz të iluminuar, të cilët kanë dhënë prova që kanë arritur të çajnë në perëndim. Dhe atyre duhet i lehet, nuk mund të lesh dot sa ajo është ajo ministri është një jashtëzakonisht i mirë. Më kupton, po tash drejt e mori. Një le brapa kohë. I rikthejmë pak protestës me disa merakje të mia në formë pyetjesh. Fakti që protesta nuk ka një bërtham, një kokë drejtuese. A është ky një dizavantazh? Është, për mendimin tim, është një dizavantazh që do të kthehet në avantazh. Po. Është një dizavantazh sepse gjithmonë në një lëvizje duhet një kokë drejtuese. A një gjohe partije po të më duket ishte që vetëm pse i dhe i shfrytëzon për herë pushtetin. Pse i në 3 rrugë u përçan. Po pse unë me tim shoqe rri gjithë ditën dal rrugës me tim shoqe, ieri them po iki u këtë, ti shko mbaro këtë punë, po kjo s'do të thotë se ne kemi kontradikta. Më kupton, ose me familje tje, me djemët e me këto. Absolutisht, por ato për herë u përçan. Pse protestuar në 3 vende ndryshme? Përkundrazi, ajo është një zgjedhje shumë e bukur, sepse ato tregon volum. Dhe mund të ngacmojnë edhe pjesë të tjera të qytetit që të hudhet, pavarësisht se qyteti nuk është absolutisht në nivelin e studentëve. Tirana ka një mrapa në këtë lëvizje. Më vje keq. Më vje keq. Është një pyetje që i bëra studentës, doktor. Tani kërkoj leximin tuaj, cili është sot aleati i protestës? Pse e kanë lënë të vetmuar? Kur e pyetët, e para ka ide që studentët po dërgojnë AIKA sot. Dakor. Janë AIKA dhe do më thënë, unë shof kur vinë aty dhe të flasin, aty bëjnë, si me thënë, relief vetëm prindrit që vinë dhe flasin me zemër. Sepse kushdo që të flasi, studentët janë më të parë, më të bukur. Është një folklore jashtëzakonisht këtë demonstrat. Aty shikoj qyna ato koret gregoriane kur kërthasin, deri ka jo protesta e orës 6 mjesë kur njelin, 10 veta me batanijet kraku me dikush, i qo batanije në shtëpia e tjera. Pyetja ishte pse nuk po krijon frym protesta, kur them frym. Atëherë po të them. Kur them frym, do të thotë që në formë rrathës koncentrik të përhapet, sepse thuhet që këti popull i ka vajtur aty ku s'mban më. Jemi dakord? Okej. Supozojmë nëse është kështu, atëherë si shpjegohet që vijojnë ta shikojnë nga kafenet, nga dritaret, këtë protestë? Ama vijojnë plot shpresë. Këtë ke cikoj. Ndoshta ne si popull na ka ikur nervit ashtu. Dakord? Dhe kjo është, por nuk kanë faj studentët, po unë të garantoj ty që sepse unë edhe provokoj, edhe taksistin, edhe këtë kështu, të gjithë e kanë syt me shpresë në studentët. Nuk ka njeri që mos thotë që po bëjnë studentët. Është imperativi, është çështja e kohës, të gjithë duan informime, më kupton, dhe të gjithë rrinë me televizore hap, as nuk shihet gjë tjetër. Më kupton, edhe Champions League aty është më pak, sepse gjithë shihin studentët. Cila do të ishte ajo lëvizje perfide që do të bënte majorancat për ta përçarë këtë protestë? E ke menduar ndonjëherë? Unë për ta përçarë, unë mendoj që majoranca i ka mbaru ato të vetat. Lëvizja që do bëhet e Rama e ka menu që të aprovohet 8 pikat, sa i ka aprovu, ajo është dorzu, po nuk shkot pushkatohet. Dakord, po për dorzu është dorzuaj. Nuk dorzohet, nuk pushkatohet sepse donë se i bëhet precedent. Po të pranoj këtë, a i bëhet precedent për tjetërën. Dhe pranaj do të vazhdoj këtë, e para, dhe e dyta shpreson me gjithse i ka shumë të palit e shumë të zbeta shpresat, që në momentin kur të ketë një komitet ekzekutiv, pranaj dhe ato nuk e zjedhe, një shumë të zhjutë. Në momentin me 10 veta mund të manipuloj se është lojtari vjetër, më këto gjëra merë 4 deputet, shqit 3, blet 2, e i 6, këto i ka të vetat. Mendojnë edhe këtë, që fitojnë a koha dhe javash studentët lodhen dhe të kryojnë një komitet edhe këtë e kapi. Por unë mendoj që kush e drejton, dhe ato janë shumë djemëtri, kjo student nuk është se ka në shtab drejtuese. Javash do dalin njerëzit organizativ se është normale, po shtab drejtues nuk ka. Dhe pikërisht kjo protest policentrike, kjo se do t'a qushim kështu, aq sa fantazit e njerëzve kalojnë thonë jo një pjesë e organizon LSI-ja, jo një PD-ja, jo një PS-ja. Dhe kupton, e bëjnë këtë protestë të pakapshme, është bërë si eter, si ajri, është, por nuk e prekin dot në kuptimin figurativ. Më kupton? Dhe unë mendoj që e vetë një lëvizje, por është e përkohshme, që do t'a qetësohet e Rama dhe do hate gjelën e detit,
po vetëm Gjelnedetit, dhe pasaj me Befanën rifilloshin lojnat, është që, dakord, ju nuk doni me ardhë, unë të kushtet po ju plotësoj. Shkoni vazhdoni mësimin. Kjo do t'ishte një tregua, një armë pushim i përkohshëm sa me kalu festat natalice. Juve i bët një pasaporte dhe një portretizim shumë interesant protestës. Më lejo tani të pyes. I bën dot një sinoptik protestës? Çfarë mund të ndodhi në leximin tënd? Jo, në lëvizje kaq të ndaja, kaq të emancipuara, kaq të kultivuara, kaq të mirë studiuara, sepse mrapa është studiuar mirë lëvizja, nuk është i turp që shkorri aty. Mrapa ku mrapa? Background. Ma unë mendoj që përveç atyre zyreve që ki qefti, unë do them ke ato studentë që mbështesin, por në heshtje protestën, unë do them që, sepse unë i njoh ato çunat, domethënë gjithë i kam takuar ato që janë pjesën më të madhe që ka. Këta marksistët? Jo. Ato janë lëvizja për universitetin. Ato harroj, ato janë pjesa letë meren me në një që do me fitu bashkinë ato. Okej. Ja, është letë meren se kujtoj se Armin Qori e kemi për ty, thot doktori. Unë e kam fjallën me ato që nuk njifen, por që me ditë e natë punojnë për studentat. Unë mendoj që diçka do të lindi. Diçka do të lindi sepse janë të avancuar si studentët, kanë ide shumë proliferative. Për momentin për arsimin e lartë, po unë nuk mendoj se këti veni i mungoj njerëzit e zgjuar që nesër do të dalin edhe do të krijoj një pol të ri. Ndoshta, kjo është dietrologjia ime, është fantapolitika ime, por me qenë se jemi në Ballkan, ndoshta në kjo lëvizje do të lindi Cipras i ri. Po kjo është ndoshta, qofsha i nuk kam asnjë indicje. Po se non è vero, e ben trovato. Ben trovato, qofse se e kam gabim, i kërkoj të falë me të gjithë. Po është gjynaf që mos lindi. Është gjynaf që mos lindi, sepse në gjithë lëvizjet lind diçka e re. Shumë e vërtetë. Që do t'i japi një impuls politikës, një impuls të re politikës, dhe pastaj do të shohim konfiguracione të reja, do të shohim programe ndoshta të reja, do t'i japi, por mua e rrit gjithë politikën shqiptare kjo. Saktë. Më trishtoi sot monologu tjetër i Ramës përballë një grupi rektorësh dhe dekanësh me mec. Më trishtoi sepse thash, më erdhi keq për ata student kur mendova se kë kanë sot. Rektor, dekan, administrator, kancelar, universiteti sot në shekullin e 21. Sot në shekullin e revoltave, të protestave, një tufë e madhe e rektorësh të depersonalizuar, që ndronin dhe vetëm heshnin. Që ndodh me këtë mas të madhe rektorësh, dekanësh, që unë do t'i konsideroja burrec, unë i të burrec. Burrat vegjël janë. Si mundet njerëz kaq të shkolluar të vënë përpara një kryeministri me një shkollë të dyshimt të qëndrojnë? Jo, unë të shamë të thoni që mos më po me folke kjo temë, se unë kam qenë këshill bashkiak dhe ka pa gjithë Shqipëria kundrejt Ramës. Pra ne mos po të lavdore vetën time. Dakord. Unë jam ndesh vetë. Në televizor live dhe gjithë më kanë pa. Çfarë ti them, ato janë nuk e meritojnë emrin e rektor, nuk e meritojnë emrin dekan. Por ka një gjë ndoshta edhe kur janë zgjedh politika, jo në mjeksi, se aty e njoh mirë, që nuk ka ndërhyr, ai ka fituar. Po në avokatin e... Jo. Ai është gentleman, ashtu. Në të tjerët, mund tjetë edhe në i rast që ka qenë, janë të gjithë të lidhë me politikë, pra ne nuk angoj me folë kundra. Ti vjen nga auditoret, doktor, çfarë ndodh sot realisht në Universitetin e Mjekësisë? Janë këto probleme që i ngren studentët? Jo, studentët unë shoh, unë do të studentët janë, unë krahasoj nivelin sot në studentët me nivelin tonë. Ne kemi qenë më konservator, më të edukuar edhe ndoshta, më pak transgresiv. To janë më të hedhur, to janë ndryshe fare sot. Sigurisht, jemi në shekullin e 21. Unë kam qenë kur rri me ato sepse rinohesh edhe vetë. Dakord, jemi në high-tech, është tjetër. Bota atyre është shumë e bukur. Bota atyre është totalisht ndryshe. Nuk i frenon dot sot ato me mashtrime, me ligje, me këtë. Ato janë njerëz që ligjin e përqafojnë vetë tren. E njohin dhe e përqafojnë vetë. Prandaj do të thoya këtë që
për sa i përket studentëve dhe aq më tepër që Fakulteti i Mjekësisë është në avangardën e kësaj proteste, unë kam qenë shumë afër atyre çunave dhe kam pa janë absolutisht nivel shumë i lartë si protestë, po edhe si ide, si kokë. Por unë do të thoya këtë tjetrën. Pikërisht ajo e dikush ku fillon dhe shikon ligjin e arsimit lart. Ne kishim zgjedhjet për shefa shërbimesh, jo departament, që s'ka lidhje me mjekësinë. Nuk ka lidhje me arsimin. Por mënyra se si këto, të tregoj edhe herë se sa i krimbur është ky sistem. Mënyra se si këto boshin zgjedhjet, ku nëpërmjet profesoratit do të jepshin doktoraturat dhe profesorati nuk grumullohesh këshilli, sepse po të merrshin disa doktorati kishin të drejtë të konkurroshin për shefa shërbimesh dhe e lan pa martitujt për muaj e muaj të tërë kolegët e tyre që rrishin ditë për ditë pishin kafe dhe nuk shkoshin me blet me aprovu doktoraturat. Kjo është me vërtet, ja, këto janë mikroburgjes të fliq. Është kështu. A jeni juve për një vetting në radhën e pedagogëve dhe të profesoratit? Në mënyrë absolute po. Në mënyrë absolute po. Dhe unë kam informacione që edhe profesor pseudo-iluminar që ti shikon edhe që ju në për televizorin lavdëronin, po dridhe në vettingu në arsim. Sepse plagiatura pas ka qenë kryefjala e radhës. Mos rrini, mos merremi vetëm me ato 3-4 politikanë o të drejtë shitone që këto pas kanë qenë të tmerrshëm me arrit aty ku në mënyrë false duan që të jenë. Më kupton, me këto disertacione, ne kemi pasaj edhe përveç plagiaturë, kemi edhe një fenomen bukur në shëndetësi, që bëhen profesorë ke shkolla infermierit. Kjo është estrade modhe pasaj, do me dalë kampion bote duke lutë kategori 3. Po mora kategori 3 o kategori 2, me gjithë respektin që kam për infermierët. Po ti bo aty ku je mësim, bo aty profesor ku je, pse shko zbret një kategori më poshtë. Se ne nuk mund themi do të që niveli dijeve të infermierit janë si mjekut, se atëre ka lumë në anarshi fare. Atëre rrike ke aty ku tenton që je elit. Jo që atëre shko dhe bosh aty. Ne kemi edhe historit kategorisë 2-3. Fakti që je shkëputur nga që SUT-ja më pengon të pyes se çfarë ndodh atje, apo ke informacion? Jo, e para ka i gjë që edhe po s'pate informacion vinë në thojnë not për not morë. Edhe ka një gjë që shoh që mjek profesor të nderuar, mjek kolegë kështu e kanë si me kështu interesohen për klinikat private. I ka ik nervi që SUT-s. I ka ik nervi që SUT-s. Unë nuk du të ashtë të qaj, jo më nga kjo, më nga jo, sepse këto e në gjera që edhe e mërzisin në digjusin. Por, unë mendoj që nivelli po bitit për dit. Ato që kërkuën këto me hiq këtë, ta shishive që ka njën aty. Ku i ke më korifejt, ku i ke ato profesor të mëdhej që ti ke. Që ke pas, jo më lërë se 3 vjetë për para. Sot i ke, shkojnë, vizitojnë edhe po bëjnë me lek privat. Sepse ato akoma janë të ndryqumë menje. Që do të them unë nuk du të shëtem që në palgjëmarje e me radhen e stori e ditë me radhë. Kur unë bëra intro në emision, nëse ishit i kujdesshëm, përmënda edhe kundërshtarët dhe dashakesit e tu. Kundërshtarët tu i thonë se e keni i betejat i bëni në interes të biznesit. Ta mbaroj, të lutem. Nërsa dashakesit u kujtojnë dhe thonë që Dr. Vargu i kujtuaj të hidhen në betejat e ti, kur nuk arriti të marri pjesë nga tepsia. Keni një përgjigje për këta? Atë përgjigje i kam për të dy. E para punës, ku ka njëri i biznes të pastër, të nërshëm, që i pagu taksat shtetit, nuk i kundra vjetë shtetit, por i si minë si rrinë këto. Dakordë? Kur ti arri i bo kashillëk shtetit me biznesin e ke, do më thënë je më i pastër që i pastërve. Po do se shtetit të këput. Që të këput? Në kompania jonë para 3 vjetësh, ishe kandidata kur bëja ke Pallati Kulturës, që kompania me rregull të vitit. Që u ndanë ato çmimet ke Pallati Kulturës për ta marrë me. E para, e dyta, për sa i përket interesave, betejave në për marrjen e një pjesë nga tepsia, faktikisht se keni marrë u po të ishe për tepsi, unë kisha net. Unë e kisha emrin për struktura. Unë të kisha morë ato që ti ju e quni post. Por unë për herë pash, që kur pash, atë histori që do vishin 40 shkencëtar, e kam denoncu ke i televizion konkurenti juj, ishte
fundi tetorit, fillimi nëntorit, denoncova sa pa pash se si u doli, se çfarë i tham zgjedhësve dhe çfarë nxorën pasaj për me zbatu, thash jo, kjo nuk është pjekësia që unë ndërroj dhe dëshiroj. Dhe për herë jam i pari që kam folë. Njeriu që pret llokmën, nuk flet. Hesht. Njerëz që kanë qenë mrapa me në listë, janë bërë një 10 herë drejtora, janë proceduar në prokurori, janë falë në prokuroria korruptume e tash i ke prap kandidat. Gjatë kësaj periudhe 5 vjeçare. Atëherë më lejohet të pyes doktor. Unë kam ne me paqen e shenjtë familjes. Atëherë që do thotë hyni tek raca idealistëve, hyni tek raca e rebelëve, hyni ku drejtin hyni juve? Jo, le ta qym ke njerëzit e lirë, ka aty jam siguro. Ke njerëzit e lirë. Dhe po të thot ti një gjë. Sa po erdhën dhe më thanë që të një muaj jepja kontributin për studentët, me gjithë zemër shkova dhe i rri afër atyre dhe kontributin tim pse mos e jap. Me gjithë shumë. Pastaj le të vazhdojnë ato të Ka fatur liria për një individ? Ka, në diktatura si kjo shqiptare, po. Ka fatur të keqe. Ashtu, Ka fatur, po. Fatkeqësisht po. Edhe kur nuk e lidhje me fare me këtë sistem, kur ke biznesin tënd, kur je freelance, kur ke bën. Natyrisht në popull të gjithë respektojnë. Populli të do të mam plandorës, por ka një gjë që ngel keq kur shikoj që se si ka dandisën, se si degradojnë pasaj gjërat. Se unë nuk jam vetëm njeri i lirë, ka edhe njerëz të tjerë të lirë si unë. Sakt, sigurisht. Atëherë kur shikoj që kjo kast fillo dhe më njanohet dhe shikon pseudo këto intelektuale të vletere dhe gjërat shkojnë keqe, më keq, më kupton? Atëherë, po të themi gjë sot do kaq, veni ku ka punu ka një pa shef. Veni dhe flasin për urgjencën. Okej, po, e që sotës, kardiologi. Është pa shef. Më kupton? Tashi po sajojnë një shef për urgjencën numër 1 të Shqipërisë. Dunë me saju i shef. I rikthejmë edhe një çështje së studentëve. Cili mund të jetë sot modeli i atyre mira vajzave dhe djemve? Kanë sot ata, mund të kenë ata një model, kur them... Në histori studentët e Sorbonës. Në histori. Bravo. Po, studentët e Sorbonës. Ata të 68-ës. Po, 68 famshme, ashtu. Në histori, në historinë shqiptare, ato djetoristat e 90-ës, po. Je i sigurt? Jo, më falë se se më Pardesy bardhët. Jo, desha me thë këtë. Djetoristat e 90-ës që ngellën shumë keq dhe u largun. Këta po. Jo ato që privatizuan djetorin. Jo ato që privatizuan djetorin. Ato që ne nuk i njohim, por vetëm në një bisedë na thonë që dëgjoj se kam qenë unë, kam pas këtë, kam bërë këtë, kam kështu. Okej. Kam shumë pyetje, po nuk kam, ora është 22:43. Pyete doktor Vargun, thot dikush, cili është roli i tij në protest? Po e tha që është në largësi. Keni një rol kështu underground? Jo, asnjë nuk ka asnjë rol. Të gjithë jemi mbështetur, kushdo shkon mbështet me idetë e veta, pastaj studentët bëjnë çfarë. Shiko, çdo protestë ka një ngri. Kto kanë qef që dalësh që do shkosh se do bësh post, por lejeni më këta kanë gjë, po çeleni jeni mësuar akoma si kote verit. Okej. Po, është një pyetje tjetër, po sikur Rama mos të riqet nga pozicioni i tij, çfarë parashikon doktor Vargu, thot dikush tjetër? Jo, do të jesh. Në jo, e di si është kjo puna të rregjës Ramës, si me mor një lek edhe me hudh. Shqip të riqet. Kokë të riqet, po të rinkom nuk të riqet. Po ne të rinkom atëherë po. Nuk ka shans tjetër Rama të riqet jo studentët. Këtë ta dini 1,000,000%. Sepse me protestat të tilla, unë ja thash dhe asaj studentes, zoti Rama hynte ka ta kryeministra që me këtë lloj proteste mund ta shtyjë nga 5 vjet apo jo. Asnjëherë mod, sepse protesta do përshkallëzohet pastaj, nuk është mund të rritë, nuk mund ta lejnë dot as edhe tani për tani edhe të hujet nuk po flasin sepse mendojnë që është një gjë shqiptare, që duhet zgjidhet mrena për mrena shqiptarëve dhe ato presin që inteligjenca e Ramës, edhe ke ajo që unë i pranoj, unë shoh edhe background, jo vetëm atë që Rama pranon 8 kërkesat e studentëve. Në momentin kur nëse ky do ta trashë këtë punë, jo të vini ju ka unë, jo të vi këty, ai nuk ka nevojë largësia ndërmjet studentëve dhe kryeministëve të tyre mbushet me aprovimin e 8 ligjeve. Okej. Ai ti aprovoj dhe s'ka nevojë as të takoj, as të bëhen miq dhe as të bëj fotografi as jam me ju atë. Të gjithë dinë se sa është ai me studentët. Okej.
Një tendencë e segmenteve të opozitës të tipit PD, LSI, a do ta bënte PiS një tendencë për t'u afruar? Do ta bënte PiS protestën? Më një gjë, tashi, politika kështu është, në çdo moment mundohet kush është, atëherë ato s'bëjnë politikë, nëse s'do me fut. Ashtu. Por ka një gjë që unë di që absolutisht studentët nuk pilotojnë në politika. Këtë jep me garanci të plotë. Nuk mund bëhet dot kjo, nuk mund bëhet kjo as proteste e PS-s, as proteste e PD-s. Kjo është proteste e studentëve dhe do ngelin histori e tillë. I friksojnë një lloj të kurje në ditët që do të vinë, tendencat janë, pushimet e Krishtlindjeve, studentët shpërndahen, lodhja bën të vetën, presioni bën të vetën, doktor. Mund të jetë një time out pak ditor, po pas zgjidhjen e problemeve asnjë gjë s'do ketë. Vetëm do të rëndoj vendin, do të rëndoj situatën në vend, mos zgjidhja e problemeve. Unë do të thoja ka një gjë që unë do të doja që mas këtyre pikave të kishte edhe një prosperitet të qeverisë ndaj problematikës që ka në çdo lloj ministrie. Kjo që ndodhi mos themi tash apo kështu është edhe shëndetësi, do dalin edhe infermierët, apo kështu është edhe këtë dikaster. Nëse me vërtet don studentët, meqenëse do me vërtet e don këtë popull, atëherë gjitha ne ai të bëj një qelizëm, të bëj një reformë, ashtu siç pretendon që është pronë në arsim. Okej. Ora shënon 22:46, çka do thotë që kemi mbërritur në limitet ekstreme të minutazhit televiziv. Doktor Vargu, unë të falenderoj fort për prezencën edhe mbi gjitha për bisedën e këndshme që ndave me mua. Mirë, ishte gjithçka për sot, ne do të takohemi si zakonisht nesër. Unë do të vijoj të qëndroj fort temës së protestës. Jo së protestës, por të atyre problemeve të cilat e quan këtë rini në protest. Dhe unë insistoj, nuk janë vetëm 8 kushtet që ata kanë vendosur kryeministrit. Nëse sot unë bëj pjesë në atë që quhet obori madh i universitetit, duke qenë se jap hera herës në leksione, dhe e kam prekur nga brenda se çdo thotë ti je sot student shqiptar i shekullit të 21. Do thotë ti je dikush pa formë, no name, no face. Njerëz që nuk pyeten, njerëz që merren në përkëmbë, nga trupa drejtuese, nga rektor, nga dekan, nga pedagog. Njerëz që pra të rinj dhe të reja që nuk arrin dot të krijojnë një komunikim normal me rektorin, me dekanin, me profesorin që i kanë nëpër auditor apo nëpër korridore. Mirë. Tash doja me mbyllur emisionin. Je gjithi. Ky është Xhaxhiun, intelektual dhe moderator për profesion. Nuk e prisja. Ja, kjo është. E mbyllim këtu, shihemi nesër, natën e mirë.